Në qofsh burri mençur, veç thelbin shiko, shpirti ka vler, trupin që do, po kur nuk e bujarin, as nder e as virtyt, i humbur për jetë do t'jetë e mryt, aj do t'parehet thellë në mdhej, dhe shpejt do t'harrohet nga t'i jetë ne. Para, ndimo sa je në jetë, se fisë njërësia së të kujtojnë të vdekur, si le në verie, e në ke pasuri, dhurat jepe, por nesër kur t'i kësh, zdo marrë zhje me vete, do t'kesh një zemër pa plak, ndimoj të varfrit, edhe dit, edhe nat, bukën u shkimin me vetu asil, ndimon veten, nderon familjen, dhe është shembull i mirë, shkesh sot në dorë, veri në pëllamb, se shpinën e dorës hanesën me dhamb, e mbuloje me roba njeriu në shkret, po që edhe sot i ty, të do mbuloj për jetë, për zemër sëmurët, tregodhim shuri, po se mbasë një ditë sëmurës që edhe ti, e atyre kjo vuaj, gëzimin je pi peshkesh, dhe ke për të parë që ti moj lumë tër do t'jesh, e me kjenë se ti nuk brellë si lypës në përdyër, falenderoj e Zotin po, edhe nevojtarët, mosin zirë zemër thyër, ju falenderit.